Profesor, procesi i dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë po hyn në fazën finale. Pse po le paralajmëroni kompromise vështira në fund të këtij procesi? Po tashë arsyeja pse flitet me termë politik për kompromise është sepse objekt diskutimi do të jenë çështet kardinale të rregullimit kushtetues edhe politik dy shteteve që kanë bënë me territorin, statusin e komunitetit sërb në Kosovë, të qështet e aseteve ekonomike, në kufirit dhe statusit të ndërkontarët Kosovës karshi Sërbisë dhe kashi organizatave ndërkombëtare. Kosovën po dhe se presidenti thashë në këto bisedime. A me tërë se këtë do të jetë ajë që të diodhesh të bisedime pa pjesmarin e partive jo qeveritare? Në kushtetut është qartë që këtë pushtet të tërësis mund të përfaqësojnë vetëm për me zingjirit ose halkës kuvendit që është pika e referimit për legjitimim kushtetues gjitha organeve tjera përfshi dhe të presidentit të Republikës i cili ka rol do më hanë të përfasimit të unitetit juridik kushtetues të popullë, do më jo të unitetit sociologjik. Shefi shtetit, kur thuhet është përfasus i Kosovës në politikën e jashme, ai nuk është përfasus i tërësis, por është përfasus i institucioneve të Kosovës dhe jo të vullnetit të tërësis. Për qenë përfasus i vullnetit të tërësis, gjithmonë duhet të legjitimimit për mes kuvendit, sepse flitet për qështet, si që tash marët, që kanë bojnë me teritorin, sovranitetin nacional, teritorial, sovranitetin ekonomik dhe statusin shtetëror juridik ndërkombëtar të Kosovës. Profesor, a presti që në fund dialogut për zbatimin e mandatës eventuale, të dyja vendet jenë detyruar të bëjnë ndryshime konstituese? Sigurisht është e pashmangëse, sepse objekti dialogu këtu nuk është çështja e themelimit marrëdhënieve diplomatike mes Kosovës e Serbisë ose bënë marrëveshje tregtare, por është çështja e njohjes reciproke të dy vendeve të statusit tyre kushtetues. Dhe kjo për momentin është e pamundur për shkak se Serbia konsideron territor të vetë sipas kushtetutës ose sipas diskursit politik atje, në ndërkohë që Kosova me plot drejtë dhe pjesa dërmuese e bashkisë ndërkombëtare konsideron Kosovën shtet sovran dhe të pavarë dhe Serbinë si fqin, një prej fqinëve të saj. Bashkimi Evropian ka thënë se do të jetë lehtësues i procesit. Kush mund të garantojë një marrëveshje të tillë nëse arrihet? Tash këtu ka dy faza. Faza e parë është faza e lehtësimit të një procesi, i cili është unë mendoj që kjo metodë ose ky modalitet është bërë si pasojë e fuqizimi faktorit rusë të mardhonin ndërkombëtare këto viteve të fundit. Dhe për pasoj dhe mardhonive që egzistojnë në jo fort në nivel mes të shëbave dhe në bashkimit evropian, dhe, apor në veçanti është qështja e faktorit rusë dhe termi lehtësim është termi adekuat, me qenë se leva ndikimit të bashkimit evropian dhe përgjithsisht të kulturës perëndimore është shumë më e madhe se sa e leva ndikimit rus dhe përpasoj lehtësimi mjafton në këtë fazë. E dyta, faza finale, ajo garantimit të marrëveshjes ligjërisht të obligueshme, këta njëtit lehtësues, në qofë se konstatojnë në fund kohë dhe konstatohet në fund që palët mjafton me këtë levë ndikimit dhe me oferta që i bënë nga bashkimi evropian dhe lehtësuesit tjerë, atëherë këtë rol do të thotë shumë letë konvertojnë në garantues, sepse edhe kanë leva ndikimi për të implementuar atë për cilën
atë për cilën garantojnë, unë nuk shoh ato të ndonjë problem në drejtë. Asociacioni komunave me shumicë serbe pra formimi i tyre, por edhe ndarja e Kosovës po flitet çështje ndryshme. Sipas jush, a mund të jetë asociacioni i komunave serbe si kompromis për bisedimet finale? Shikoni tash, nuk është çështja asociacionit çështje politike, kompromisit politik më rand, por çështja e asociacionit është çështje e një detyrimi ndërkombëtar që Kosova ka marrë sipas një marrëveshje e cila ndërkombëtarisht është e obligueshme, marrëveshja e Brukselit. Ajo është konfirmuar me vendimin e fundit gjykatës kushtetuese, e cila në pjesën operative së fundit më rand në një gjykim gjykatës kushtetuese ajo që akorën si është pjesë operative, ajo që zbatohet. Pjesën operative të parë të sajtë që asociacioni duhet formohet si pas marveshës me cëllë është në shumë. Kushtetuta jonë, marë pjesë kushtetuta të vendeve të Evropës që i japin fëqi matë madhe se si qdo liqë marveshën e ndërkontare të lidhura dhe të ratifikuara mjërë të regullë. Marveshën e Brukselit e 2013 është e tilë, kërse marveshën e 2015 ka qenë dhe është marveshën ekzekutuese e marveshës kornizë, marveshës pare. Do të thotë, fuqia juridike e marveshës dytë, edhe që në do një relevantë, sepse interpretimi, ajo vetëm mund të jetë objekt për interpretim, kërse marveshën e bazë është e marveshën që është fuqia 2013 dhe ka fuqi me nërë në normën në normën kushtetuese. Kjo do të shikohet kështu, do të thotë asociacioni është një detyrim ndërkombëtar i Kosovës. Me kompetencë dhe, pa kompetencë ekzekutive. Dhe ajo që unë e shoh nuk është problemi as shumë i kompetencave të asociacionit nëse do të jenë ekzekutive apo jo. Problemi me asociacionin është statusi juridik kushtetues i tij.